Sot na ndigjo, jepi atij që nuk punon, se ai që punon, vetë e fiton. Shqiptarët kanë babi, kanë babi, kanë dhanë fjalë, asnjë luft mos me dalë, nuk kom luft me armik, na kanë thonë duhet me prit, kemi prit 80 vjet, hajt po presim edhe 2 vjet. Motra e vllazën, na sot do t'i flasim e ju do t'i ngoni disa fjalë të urta nga thesari popullor. Thesari popullor bunari pa fund. Në bunarin e pafund pin ujë një katund. Budalla rrehet me dru e i meçmi me fjalë. Bare, mirë po thoni ju, mirë po kallzom ti mue, a pe nisim luftën. Shumë pritum, shumë durum. Çka po thu ti? Me kall, shkau ditë mira nuk pret. Po s'muj me kall, vendimi është me pritë po presim. Pas dhe e vendim që vendim, me kall luftën e le del ku del. Ani kush po më thot, ky trimi. E ta dish se jam trim. A po, a? Mos e dhash zoti me kris lufta në Kosovë, se i pari shkoj e syni vërtë së mban. Unë e veç tutna mos po m'rrokë ndonjë plumb atje, se që kom kum shefna. Aj, zoti na rujt, s'ka që më del për para. A po, a? Po pra, e thejë që jam unë. Po të fortë civilët për para. Je, këtine dhe kapuci kanë bo mend tru që po flet tarla buqë. E, kur murmuron shumë, shi bjen pak. Mos e ngucni se kur njeriu i mirë kthehet në rrugë të keqe bëhet shumë i rrezikshëm. Reja i vron lisat e gat. Le t'i vron. Kush lun me hyqymet, lun me kryte vet. Këto fjalë të këtij trimit po ma përkujtojnë një farë hyqaje. Njëherë, një udhëtar, tu shku udhës vet kish mrri para një uji të madh. Uji është shumë i thellë e udhëtarit nuk ja merrke menja me hi në të edhe me kalu në anën tjetër të ujit. Kur pa pritmas qe, aty e pa një djalë të vogël e po i thot. A din bre djalë i mirë me më kallzue? Ngo mu ka. A hihet në kitë ujë? Po më që shja, letë bile. Ka bre? Po e luet qka jem. Po hi pra, ha? Faleminderit shumë që më kallzove. Po, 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 rezil bre! Rezil bre, rezil! Gjëri here! Tu, a deshte me myta? A mashtrove ai pa ftyrë? Jo tyve, po t'jem tha a hihet, e së vete a dilit, e me dalë zor valla. Të të bri pa ftyrë bre! E me lidh me këto të sodit. Kollaj është vlla sot me hi n'ujë. Po duhet mu bo mjeshtër e me gjetë një udhë e mos mu lagë fort. E qajo udhë ka po menojmë na me kapërcye. Ja ka nis me u marue. Me u kry hale s'u kry. Veç qysh më tha njoni, bulduzherat ishin ardhë, pa e rrotullue nuk e lon kurr. Rroke po ishtë një, rroke drejt, që janë, sajtë rroke po Te dielli more Preron hona O, shujo Selman more bre Zbono monona. O, shujo Selman more bre Zbono monona. O, si dhona. O, mjeri, unë i mjeri, bre, vallaj më knaqt, po, mjeri unë që as po di as po muj me knue, o, ku, ku, Po çka ki bre që po gjimon? o, dhomi, bre, myti, më tranoj dhomi, vallaj. Oh, bre, na tranova me këtë dhomin tënd. Po me pas koni jemi, mot të kisha me nxjerr. Po, ty, be, me koni jote, edhe ne, mot e kisha nxjerr. Gjithkujt nuk i jipet shtaga në dorë. O, këti zoti dhasht ymër e gazep. Çka t'jep natën del ditën? O i mjeri laknori shpis që e pret mazën e kojshis. Ka unë e vllon për veshi, grune dhe kalin për kërpeshi. I ligu është gjithmonë fajtor. Fjala e mirë të afrën, e keqja të largën. Fjala e mirë të shtin zjerm. Pasha qito. Që ky njeri gjithmonë ka nejt me gjind meqëm. Veç kryt e ka tangall. O, mos lash zoti pa grue. Mos shkelën drast kalp. E di çka? Mos nuk qërë veç pasjore tonde, po që nuk ka pak edhe ato të hujen. E mëre vllazën, me denu zotit nimon shteti edhe populli. Me denu e shtetit nimon populli edhe zoti. Po me denu populli e vallha nuk nimon as shteti as zoti. Po, po, veç. Po çka të po që quranin mo e për veti. Mos më gjuj me gurë të mi, mëre. Pa gra s'ka gjallë. Jo ti, be. Të na në paq bishtin të presin, e mos e paq të ngjesin. Pela keqe boll, po mazat i bot mirë. Të kom thonë, pela hujt len balt. Vegza e ngreh vegzën. Vatani, vatanit është gruja e mirë. Po, po, o vallaj, tu të kom po të kapigjiku, e kom di se që më ka gjithë. Vjeti i ka katërstin trit kënaqën e një smërlin. Apo, a... I shkone njëherë një mret. Dha urdhën e ju tha krejtve të katunit gjinve, tha, ngoni ko që po thom. Krejt ju gjinja që keni knoj si mi mi mledh teton e mi mi pru për para, se po kom qef me dit cili knus po knon mas miri. Gjinja katunit dullën katun, i mledhën knojsit, i prun para mretit, mreti janisi, pëjnë nga knojsit, tak, një kikikiu, një kakakau, një kakakau, kikikiu, kikikiu, pingon mirë, pikëshyr, qaj që po këno mas miri, a ja knaqi zemrën. E po thot vetë me veti, qita valla do me ru se kym knaqëm, qope i gjumi e sen, e me rrat knus, shkon te fisnika i thot, fisnike, ton këta knoj si tja që i kije, këta zvyn kur gjo, prej kur dush, po qitë të madhin, qito me marujt për shpirt, se këta kom kaj me kom, kym qope i gjumi. A u murë vesh? Po ati njeri, në rregull. E lëshoj knusin, knoj si të shkun në për ara, në për fusha, në për oborr e sen. Pa prite, pa kujtu, tak të mretit, tak, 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 nder, she islami e Sadri Azemi. Befas, jam syn, të mreti. Mëcafer, e ardhën. Hajde mreti, po i thot, hash gjaldën e mirë se keni ardhën e, mirë se u ka pru zoti. Hinë she islami e Sadri Azemi në ode, llafe muhabete. Mreti ju tha, pritëm një veç një dakik, tha se vasim keni ardhën, tha, si befas kështu, me mundësit mija, kom qef me ju prit mire, dul në bare për the grum, tha, fisnike preko. Kjo që po thëm, sheh islami e Sadri Azemi më kanë ardhë musafir. Ti për mos me më marrë ftyrën, me ne e bo një dark, ti e din çfarë, ha? Prej një 7-8 knoj si të vogël, veç atë modhin më zgapo se ai e kom të shpirtit, dhe më qope i gjumë, a morëm vesh. Po, ti njeri. Tul gruja, hini mretit e sheh islami e Sadri Azemi, në dhe janë nisën mua vete, të shtunë cigare, të kafe, të llafe mua vete. E shlirun të në unë këj dinjen. Si ata mos, si puna e mretit. U kry darka, zoti dhash bereqet që islami, zoti dhash bereqet Sadri Azemi, për thot mretit, i përcull mretit e dera, që pa të shkun ata, ky plot zjerm që ashtu, t'ja kam sy shpis. Vaj fizike! Po e të ndryre që tonkë, jo dreqi, po 700 dreqi në tonkë që peko. Darka i shkon shumë e mirë, zoti trujtet kur ta list. Po me hesap mori fisnike, e kishe preti atë knusin e madh. Gruja, po rene, po i thot, po, ati njeri po, vallaj. Qka? Ma ke prej knusin e madh? Po kush, po, po kush më kënon në mu sabah më sabah? E gruja po i thot, po ati njeri, bre, po knojnë këta të vazhlit. Po ku din mare me knu këta të vazhlit, po thot mreti? Pi thot gruja, he, o ti njeri, din, din këta të vëzlit, se i kum po me sytë e mi, po sa edhe o ti njeri këta të vëzlit, në bërë dhe ishin me knue, sa janë iska i vogli, kë i madh, kë i veç, i madh i veç në koj ke ti që katë ke, tup, në kry, tup, në kry, tup, në kry, e tash o njeri, mas ja kum këput kryt këtij të madhit, knojnë këta të vëzlit, valla që zemrën ta knaqin o ti njeri. E po du më thonë, hej, Nisja vlo, nisja kongën e knusit, po zotin, hajde nisja gjele tash, qysh e pa temnin. Hajt losht kom. Po? Ta ti gjelit, e ti mua. Gjithë që unë e kam, e ka emnin Liridon, tjerët e thrasin Slobodan, gjel, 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 more gjel. E ky gjelo nuk bo mret, Sundimtar në plehtë e vet, gjitha pulat a jon me mu, çka thom unë e kanë me mgu, gjel, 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 more gjel. Një shtet ma tha du me maru, tona pulat to mernu, veç një pul kur shkel me kon, toka jeme ka me kon, gjel, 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 more gjel. Po hesapi pak ju prish, se e nxuni zoti shpis, ja hoq kryt me sakit, Gjel, more, gjel, gjel, gjel. Për herë të koft, a martove djalin, a? Po, valla. Thuaj drejt Allahile, a ki pas një herë gëzim ma t'madh në jetën tonë? Po, more qysh jo. E kur e pate gëzimin ma t'madh? Kur jom martu vetë, pasha zotin. Leo, bu, po më kallë zoti, qysh e bone darsmen. Me krushq e tupana, me mish e me pite vallaj desa jam ngi vete e kanë lunë, po. Po, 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 qysh e more nusen? Me kerr, valla, e morën burrat. Me kerr, a? Po. Po më kallëzo, qysh po del nusi, Allahile? Për dere, valla, po del për dere. Për dere, a? Po a shtine në magje, a? E jo, valla. Ha? Magjja vogël e nuk pe nxen. Pak, tu, e të Më falni veç pak. Le, le, më. Unë ty të kom jaran, të du shumë, din mu ma hi, din me fol, qitash mi pas 200 marka. 100 t'jepi ty, 100 i marr për vete. Ja, se shumë, ja. Ja, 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 100 marka. Mi pas 10 lira të kuqe. 5 t'i jepi ty, 5 i ndali për vete. Harcllak bëhet, ma, ma. E di çka? Ama veç një cigare të kom vlla. Cigare? Po de? E vallaj, të më falë se nuk moj. Pse s'mun? Pse veç dy cigare kam. He, he. Këta dy janë njësoj. Populli e thot, me kënd rrish qashtu edhe bahesh. E, nuk është vërtet, kurrsesi. Qysh nuk është e vërtet? Llap e Drenicë kështu e thonë. Po që, unë 20 vjetë rri me kual e hala kali nuk u bona, a pse? Unë po e shoh, po nuk po di a po sheh ti se... Oh, moj e mira o te bunari, o lum që t'gjeta o unë fat bardhi, lum që t'gjeta e të pash me syje, ah, ditë e natë oh menoj në tyje. Keshëri djalë dhe u plaka, o hajr prej teje djalë kur nuk pata. Po shkon vjeti, o po shkon e sahati, o pse u martove, o burro i ngrati. He, atë lartë luftojnë me zveti, e magarti hanë shkelmat. Pa kërkue çorbën mos thuj që s'ka kryp. Fisnike, as mos u bë shiqer, me të hongër nejkush, veç mos u bë edhe xeher me i xehru hallkun. Dert me kije e dert me buj, e mas derti me njeri të huj. Po m'bo njeri të huj, a? Mos e harro bukën e moçme, hej. Edhe toka kanë me lon batall. Ej, dejt me nërës ti, lepri iku. Hijeshia e lyp hijeshin. Bën, çka të bëjsh, veç kujtoje s'mramës. Fllanza mishin e mirë e ka, por është zor me nxanë. Edhe hudra kur bëhet nuse, një vjet nuk i vjen era. Syre, bedel përpara nuk duhe. E bedelin fisnike për mas nuk muj valla me qitë. Kodra rrafshitet e tabiati yt nuk ndrohet. Ku është dashnia, aty është edhe bereqeti. Meno edhe për mue, mos meno veç për veti. Hajde djalo, sonte e natën, o mos më harro djalo, mu të ngratën. Ah, unë erdha, o po sun hyna, dreqi t'hongt, e kishe derën, o me shtatë dryna. Hiqu dere djal dile te lama, o ti të pret dada djal nesër mbrama. Unë djal, o ti ta di hovin, o do ta marr me vete sharovi. O, unë vi qiko edhe pej vorri, o po po më turret, aj dreqi sharovi. Ti bre loqk, ah,. Ma din hallin, o një qindryna, o, s'un më nalin. Përpara në Kosovë nuk ka pas gjyqe e gjykatësa. Ligj e gjyq ka qenë oda. Oda e burrave. Çka kanë vendos burrat në odë, ashtu është ba. Oda ka qenë ligj, ka qenë kanun. Nëpër oda burrat me za dhe plesnar kanë nda plesni, kanë nda hakun, kanë pajtue njerëzit, kanë pajtue gjaqet. Ka pas shumë plesnar, Disave prej tyne u ka dalë zani dhe nama në krejt Kosovën. Njanin nga ta kishte qenë në atë vakt edhe Ali Binaku i Malësisë. Kështu një herë ishin mbledhë burrat me plesnue një ide. Dy ditë e dy net burrat e kishin plesnu këtë punë, por kurqysh nuk kishin mujtë me ia lidhë kryet ashtu si duhet. Atëherë vendosin Dhe i çojnë fjalë Ali Binakut, ai me ardhë dhe ai me plesnua këtë punë. Edhe kishin pas thanë, qysh të plesnojsh ti këtë punë, ashtu ka me mbetë. Dhe Ali Binaku erdhi. Bujrum Ali Binaku. Merhaba Ali Binaku. Merhaba Ali. Merhaba. Merhaba burra. I treguan Ali Binakut pse e kishin thirrë. Folën pleq e të ri dhe mbasi e tha secili mendimin e vet rreth kësaj dathie, Ali Binaku foli e tha. Juve ju ngova e tash kisha dash me i ndi edhe ata gjashtë vllaznit. Këtu jemi, bacë. Dhe po të kallzoj fije për pe. E kemi vendos me i da gjaqet. Baba na ka dek, jemi bo kallabllak, e secilit le t'i shkojnë timi për oxhakit vet. Këtë këtë pasuni e kemi fitu na gjashtë, me dur tona edhe me njersën tonë. E të gjashtë kemi ra një goje që vllaut shtatë mos me i da hise hiq. Është sakat pej durve, pej kamve, kurrë punë nuk e ka bon këtë shpijën tonë. A është i martum ai far vllai juj sakat? A ka rob? A ka fëmi? Po. I martuem është. Dhe i ka pesë fëmi. Ne të gjashtit e kena martue se ai çfarë është, kush gru nuk kish me i dhonë. Pa i vërbat, në emën tonë ja kanë dhonë robin. Mbasi koka puna ashtu qysh po thoni ju. Atëherë edhe unë pajtohem me ju dhe thom se atij vllau sakat nuk po i bika hise këtu. Ali Binaki, qysh thush ti qashtu ja bojmë. Çka ka me marrë me tu? Po, të më fort të tjetër. A bon tash me ma pru atë vllaun e shtatë dhe t'i ndroj nja dy fjalë me to. Menjëherë, bacë. Merhaba burra. Merhaba. Merhaba Ali Binaku. Merhaba. E din ti more djalë, se vllaznit e tu po dojnë me u nda dhe ty nuk po dojnë me dhanë hise. Po e di Ali Binaku. Edhe mirë e kanë. Unë e pleqnova këtë punë dhe u dhash drejt vllaznive tu. Ani bre Ali Binaku, ti je burrë i meçëm, mirë e paske pleqnu, me drejt. Mirë more vlla, qysh do të rrnojsh kështu sakat, qysh do t'i mbajsh rob e fmi? Vallaj, nuk e di. Zoti më ka lënë kështu, Zoti e çon idare. Nuk e di ti be. Ti punë me dorë nuk e prek, se nuk ke mujtë. A të kujtohet ndonjë e mirë që ja ke bo ndonjëherë kësaj shpije? Valla jo. Kurrfarë të mire unë s'kom mujtë me i bo kësaj shpije. Verës, kur dilshim Vllaznia e mi me punu tokën, fushë. E gjetsha te shpia veç me gra e me çika. E bëjke vaki që vishin do çobane, do hajlaza, vishin poshtë te dera oborrit e thershin. E kur dilshin gratë ja çikat, ata i ngutshin me fjalë të liga. Atëherë unë, ulsha këtu te dritarja e kësaj kulle, e kur thirrke dikush bac, Unë ju përgjegjsha. E ata kur e ndishin zonin e mashkullit, largoheshin se nuk e dishin a jam sakat a qysh jam a. Mamzerkën e kom marrë gjithmonë ngat veti, po kurrë një plumb s'e kom shkrep se s'ka pas nevojë. Burra, çka mendoni? A ma e madhe është ndera a pasunia e shpisë? Jo Ali Binaku, ndera është ma e madhe. Pasunia s'a kurgjo. Ashtu mendoj edhe unë. Se këtij sakati këtu, po i bika me marrë hise dhe shumë bile, se e ka rujt nderin dhe ftyrën e shpisë. Te ne shqiptarët këto punë shkojnë me rend. Ma s'pari ndera, burrnia e trimnia. Dhe ma vonë vjen pasunia e tjera. Vëllezër një prej meje. Oh, qyqja motra mjerë për mue, oh, vlla, i motrës, oh, vlla jem, or vlla. Oh, rinja mjera o tuj mendue, o se me t'dashtë me të fejue, por biri shkines o vaj drangue, o me top cesty t'ka martue, O nane motër t'i ka zezue, o vlla i motrës, o vlla jem, or vlla. O, tash këndon një zog i zi, oh, ka të fluturojnë për Shqipni, kur këtë punë unë s'e kam di, ose kam betë ku me gjak pa u kthye, o a me pare ose me krye, o veç kam betë qaj gjaku i avdis, o mjera motra. për gjak t'avdisë. O vlla, vaj motrës, o vlla jem, or vlla. Ky Ali Binoku ka fol për burrni e trimni, por dhe unë e kam një hall. Çfarë halli ki vlla jem, kallzome, nashta e plesnojmë atë punë. Shumë bre po përlana me gjind, s'lash njeri pa u përla me ta. Po çka telashe ki? Jam burrë e trim. Mirë. Kujt rrugës po muj me ja lshue. Ai një fjalë, unë dy. Ai dy fjalë, unë ba. Le po, zotin, qisaj pi thu trimnia? Po trimnia brina nuk ka. Kadal vlla jem, kadal veç, e di unë veç, nuk bon ashtu. Trimnia e di unë që s'ka kështu, sene, po duhet, ma kadal bre, duhet me i kragja, mos me i në bele me gjindu ju, duhet me i telasheve drejt që. Kush thot ashtu? Po populli thot ashtu. Populli shqiptar, mençuria shqiptare thot ashtu. Mos besosh që e kom një jaran temrin që ta shef ras. Fere. Qerim! Oja! Për i zotit, veç pak që tot. Veç pak bre Qerim një, dy, tri fjalë që do të vesim diçka. Selam alejkum. Alejkum selam. Si ja je mirë. Mirë, falë se ju. Mirë. Qa bu? A është trimni me dal e me vra ni njeri ti? Jo, bre vlla, po çfarë trimni është ajo vajle? Po me ta grabit mazallah, çikën dikush, e me dal ti e me vra, a është trimni? Le ato fjalë pash zotin. As nuk i përgat trimit bile. Po me dal ti e me nxjerr telashe dikush me nxjerr e me dal ti me vra atë njeri, a është trimni? Kush vret për fjalë goje, ai s'ka lidhje me trimni, s'i përgat trimit. Po me nxjerr hakun? Trimi nuk e nxjerr hakun. Trimi e fal hakun, e fal gjakun. Ai që është burrë e trim, ai qet pushkë veç për vatan. Goja të lumtë. Goja të lumtë. Që, kjo që shtu është, vlla? Goja të lumtë. Ndoshta ky e ka mirë, po qato fjalë të mira ku m'i gjetë? Që vlla jam të kallzoj une? Kadal vlla, s'bo mu nxe bre, me gjak të nxehtë e me kry nxehtë kurgjo s'bohet. Del një djalë, e të merr yresh në i sen, për mi i telasheve i thue, djalë i mirë. I kofsh fal që je ma i ri se unë, se bele vallhan ndryshe ishe da me mu. Në koftë ma i vjetër se ti, i thu mi gjok. I kofsh fal mi gjok që je ma i vjetër se unë, se bele vallhan ndryshe ishe da me mu. Në kofsh para shpis tina, i thue, i kofsh fal që je para shpis tone, e po të qojnë ndrop tu, se bele vallhan ndryshe ishe da me mu. Në kofsh para shpis tone, i thue, Mërë i kofsh fal që je para dyrve të shpis teme në katunin tem, se bele vallhan ndryshe ishe da me mu. Që, qështu i ykë ngatërresave, ragjave, telasheve. Ashtu a? Po vlla jem. E pra, edhe ti, i kofsh fal që i ke mysteqit se për ndryshe një me ishim do keq. Kush? 700 dreqin e hungshin, s'livrit vironit prej vendit me plakë, tak. Ma ka dalë njeri, po më doket që të ka zonë Ramazani. Ndoshta mu më ka zonë Ramazani, ndoshta jo. Po ne kapsha një stup, ka me të zonë ty taksirati. Jo, jo, veç erdha me të vetë, çka me qitë sonte për iftar? Qitum cunga, cunga me lesh. O njeri, këtë ko këtë ranu. Hoxha ka thonë, çka të hajmë në iftarin e parë, që ata duhet me hongër edhe në iftarin e mramë. Atëherë thuj hoxhës, burri jem, iftarin e parë, ndoshta e pret i gjallë. Po iftarin e mramë, kur që nuk e pret? He? Jo, jo. Shkova me u falë në xhami. Ani, vella mirë, papa. Këtë burrat e katunit po falen në xhami. Edhe ile. Po. E unë me bo çka bëjnë burrat e katunit, a? E masi po shkoj kanë këtë burrat e katunit, unë e bashkë për inatit s'du me shkue. E mirë, po thu, mirë, po thu, valla. Pse me bona çka bojnë hallku? E valla bashkë du me bo çka të bojnë hallku. Qysh ata, qashtu edhe unë, tak, tak, he. Valla mirë, po thu. E, pse mu dana për këtë dynjes? E unë bashkë du mu do për krejt dynjas, du mu do, qysh bojnë ata unë e krejt kundra tyne. E, pasha zotin shumë mirë. Pse ja kemi farë hajri prej tyne, a? E, vallahi bre grue, zullumin që ma bën ti mu e haj me vet për mu, ha. I shkon një herë njoni, e Mehdi emnin e kish pas. Ai Mehdia një ditë ish nal n'udhe e t'ja nisi me përtit. Hej mër Allah, elhamdulillah pej teje. Elhamdulillah pej teje, o Allah, i lumi Allah, elhamdulillah pej teje. E i lumi unë për tyje. Ju afrun gjinja pe vesin Mehdi. Çka u bo që po thu elhamdulillah pej teje? Shyqyr ko ke gëzu diçka, po! Për çka je gëzue? Hej, lumi unë që po ju kallzoj për çka. Më ka hup magari e u knaqa pej gëzimi. Po i thujnë gjinja qysh mëre po thu ashtu? Po ty, masi të ka hup magari. Ti duhet me thonë i mjeri unë që më ka hup magari, e me vajtu e me bo kuku për mu që më ka hup magari. Jo mëre, elhamdulillah, po thom që më ka hup magari, se ti isha konën në to, po s'jam konën e për që ata. E po du me lidhë me këto të sodit. Ky kojshia jonë, me hup një me hupi. Këto pe dim të tonë, veç shyqyr e elhamdulillah prej Allahit që na, mos jem kurrë për to e me to. Po shoq, Ha? e, që që ke emrin ti? Bajram e kom emrin. Po du me thonë me lidhën me... E, Shumë po më pëlqen muhabeti yt. E që the se ke emrin? Bajram e kom emrin. Hajt tash. Bajram. Ha. A, a ti je Bajrami, a? Qëre, në kofshti Bajrami, Ha. gruja jote, shkoj e hini me një njeri që atje në Kallamoq. Po? Shko më në ti kallzoj zotit Kallamoqit qëre një herë që apo më kallzon mue. Ej. Budalla, fjalët e mbara i merr byth prap. Ti ti, budalla e prish odën e burrave. Dikush vlla din me dredh e me zdredh. Drejtësia është e kollajshme veç nisu prej veti. Kingji i but i thith dy nana. O, kingjit but i kahet nona. Hajde një zemra të mi se do më ju vetë që tash diçka e do më ju kallzu diçka e nalu, nalu, qysh e pat emrin ti? Besnik, Qysh? Besnik. O, besnik, haj e pitën e mosik. Qysh e ki emrin? Nexhat, Nexhat e gëzofsh, ti zemër? El Fatih. El Fatih, Nexhat, Besnik. Na, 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 na. El Fatih. A, ty po të njoh, ky emri yt El Fatih. Ty të kom pa dikun veç nese, e di, e di ku të kom pa unë, edhe ti e di. Pa e një ka du me i kallzu diçka që tash. Ngoni mirë që po ju thom. Populli shqiptar gjithmonë ka pas trima e burra. U konën Azem Bejta që ma trim e ma burr, rrallë nona ka mujt me le. Le, brava, e mos fol. Le, mos ju fol fëmijëve. Azem Bejta kon komit, cop, kur gjë tjetër. Mos më fol për vlla në sy fëmijëve ashtu po zoti s'po të vjen keq në sy fëmijëve me fol. Ngoni, mos e ngoni zemra aty. Mas Azem Bejtës u kon Ahmet Delia. Ma trim se Ahmet Delia. O, edhe ai kur gjë së kon. Edhe ai kon komit, ka ecë me Azemin, qaq. Mas Ahmet Delis, mas Ahmet Delis, janë sot burrat e trimat. Çka janë të bu ata, veç zoti edhe njerëzia e di. Çka janë ty bo? Kur gjë s'janë ty bo? Tak, rak, kur gjë s'janë ty bo? Po më në ty. Për këto, ngoni zemrat e mi, për këto as Ahmet Delia, as Azem Bejta, as këta trimat të në codit, kur gjë s'janë të bo. Do me thonë, krejt Kosova pas ka metën ty. Allah të koft. A bën veç diçka masi koke mas trime, ma i meqmi me të vetën ty. Po, po, veç fol. Kur është burri mas nxori? Burri? Po. Tash të kallzoj me njerë. Shko të nonën. Jo nonën, ti kallzom. Tash të kallzoj. E veç pre. E mos të mërzit. Ani, ani, se s'po mërzita. Oj, non! Oj! Oj, non, po t'thirr baba! Çka më thirrë o njeri? Po e ko. Po e ko. Hajde me të ngojmë që tu. Çka po na tha? Qëre grue, kë po bratimi jem, po mundohet me më zonë gosht me një fjalë. Po thot, kur është burri mas në zori. Kallzoj të lutna. O, ti njeri, po ti e i dishëm edhe trim, kallzoj vetë. Po, po, veç, jo mësune me ngu mendjen tonde. Kallzoj. Masi po e lyp edhe po të kallzoj. Valla për burrin mas zori e mas gazepi është kur e ngon grun. Veç baba, e mi lan tri amanete, as njoni s'po muj mi a krye. Para se më vdek, baba më tha. Djali jam, unë po vdes. Tri sene t'i lo amanet. Për çdo vjet, më ma fal, ka një kerr dru, e ka një kerr kallomaqe. Po çka po të vynë drut e kollomoqi në dynja, o bab? Mos ma prek fjalën edhe. Pra amaneti i parë, për çdo vjet ma fal ka një kerr dru e ka një kerr kallomaqe. Amaneti i dytë, kur hin n'odë burrave, gjithmonë me ridhet me veti e magarin le të shtëpia. Amaneti i tretë, kur shkon ndër miq, gjithmonë hip e ri tavan. Qe, këto ishin amanetet e babës tem. Amanetet mira paska lanë rahmet i pastë shpirti. Baba i paska thonë kështu. Qysh më the djali jem, për çdo vjet me ma fal një kerr dru edhe një kerr kallamoq. Ka dasht me thonë kështu. Djali jem, për çdo vjet, Vijnë gjinja, e hinën zabel tonin, e e prejnë zabelin, mirëpo zarar nuk bojnë ma shumë se me mush një kerr me dru, ka thonë falja. Edhe për kallamoq kështu, ka thonë djali jem. Vjen vera, pranvera e, fëmija i lëshojnë dhetë, dhitë, bollicat e lopët e hinë n'arat tua, e bojnë zarar, mirëpo nuk bojnë zarar ma shumë se me mush një kerr me kallamoq, ka thonë falja. Amaneti i dytë i babës tand, rahmet i pastë shpirti, Lula xheneti ishalla i shkruhet, ka thonë kështu, djali jem, kur të hish n'odë burrave, dhetë merri me veti, magarin le te shpia. Ka dasht me thonë kështu, djali jem, kur të hin n'odë burrave, fol si melaqe, si njeri, but, si delmja, e mos qit shkelma si magari, qaj u kon amaneti i dytë. Amaneti i tretë i babës tina, rahmet i pastë shpirti e lula xheneti ju shkruft, ka thonë djali jem, kur të shkojsh te miqtë tu, Te miqtë e vjerre, vjerre, ti e din qysh janë mua. Ka thonë kur shkoj te miqtë tu, si t'ish n'odë, ungju në tavan. E dim se në tavan. Ka thonë, ma e kryt thik përpjetë në tavan këshyrë qështu. E mos u bë gërgjylan, që që di, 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 e me shujt. Se të shkelin vjerria, e ja korit fisin veti. Merhaba. A merhaba. O vlla. Vallaj po m'vjen keq veç. Jam ngosht për idare. Po. A bon bre vlla ma dhon pak grun pak? Aq pak. Bon more qysh s'bon. A po m'pret veç po. Po qysh jo more? E zoti ta dhashtë. Amin jo. E ti rujt zoti fëmin jo rabi. Që, nal veç pak. O zot, pe jep, që ti farë fukaraje që ta grun për sadak, e aj sadakllak le t'jetë kështu. Hej, more zot me m'i rujt djemt, burrat, grot, qikat, rejat, nipat, mecat, çurrat, çuranat, pulat, pulanat, gusat, gusanat, dhet, dhit, edhat, kingjat, bollicat, kishkiat, rumi kualt, magort, magaricat, rumi... Ha. Le, jepja dikuj tjetër, vallaj. Se bre vlla çka u bo? Vallaj, koxha kallabllak kokit. Le, Tut! Tuba. Selamun alejkum. A je ti i zoti kësaj shpie të zotit? Më falni, nuk po ju kuptoj, a jam unë? Që ka? Na ka shkel rrota bishtit. E shokët menu se ti mundesh me na nimue, e u murë vesh, mu shë me ta ly kryt me akull. A je ti i zoti kësaj dugojës për lutje? Unë jam një besimtar i thjeshtë, jam hyzmeqar i gjithë atyre që i besojnë Allahut. Ti je... Çka po thu bre? Unë jam udhëheqës shpirtëror i besimtarëve muslimanë, shtëpia e të cilëve është kjo ku gjendemi. Ortaku jam. Po m'doket që ma le kilen. 1-0 për ty. 1-0? Më falni, po nuk po ju kuptoj. Kur qysh po i miron fije, si çka po thue? Me sa as ti s'po marr vesh mua, as s'po të marr vesh ty. Që ka? Një dosti joni i kanë gjitë. E po kem qef me e mjellë që që ka dhonë zoti. Me ja thonë ndonjë fjalë të mire, me ja rrejtë të neqën. Njeri i mirë, gjithnjë më tepër më hutoni. Observacionet e juaja më janë plotësisht panjohura. A nuk jeni në gjendje disi t'i thjeshtësoni? A nuk ju duket se do ta shpejtoni punën nëse ju përkufizoheni në parashtrimin e të dhënave kategorike pa ngarkuar me obstruksione tjera? Pa akumulim të metaforeve dhe alegorive, duhet t'i sublimojmë gjërat. Unë me këto letra s'di me lujt. Qysh? Po mu qysh po don ortaku jem. Sikur ta dija se çfarë kërkoni. Si pe çil gojën, pe shoh qi hupa. As të pujme të dorë për para, as të pujme të përcjell. Pe pak, që ka? Ndoke se jo është bije, tash ki me marrë vesh. Po na duhet një me gjybe, një krye me shall, po na duhet një hoxhë. Po përse këtë nuk e thatë më parë? Unë jam ai që ju kërkoni. Fytyrë fetare, hoxhë. Qashtu bre të koftë hallall, nuk bleve dush për gogla, e tregove vetës se e thikë deri dorën. S'bom, t'luta, t'luta, mos ki kusur që u përqërova pak kur hina, po e ku pas dost t'madh, Bahtiri. E qe, qaj dosti jem, i kanë gjitë. I kanë gjitë? I kanë gjitë, i ka bo këmbë bigë. Këmbët bigë? Hajt me det, hajt, kurgjë s'po merr ka vesh. Po, i ka zbardh sytë, i ka sa ati mravë. A, do të thotë që e ka marrë rrugën e amshimit, rruga e cila nuk kthehet më. A, jo, përse, me u kthy nuk kthehet. E ka pasë e pu për sot dhe 700 vjetë. Paska vdek, rahmet i pastë shpirti. O dek, fort o dek i ngrati. Nuk kom pas dost ma të madh se Bahtiri. E unë, kur e du diken, i ngjitna si rishni i kalit. Po tash është vonë, tepër vonë. Na duhet m'ja ngul gurin. M'ja ngul? M'ja ngul gurin te kryt. E, te, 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 te. Shumë përpjekje, shumë teporze ka kjo dynja virone më rorë taku jem. Çfarë që s'ki o kon aj Bahtiri. I madh si gjingale, veç me këqyrë shtren t'hajke dreqi. Ma bir qeni s'ka pas krejt Kosovën, s'ka pas ma i zoti shtatë krali. I zoti? Për çfarë që ka qenë i zoti? I zoti me të ngjesh, me të rre, me ta bo shpinën ma të butë se barkun. T'lutna, na ndihmo ta mjeroj. Ah, doni që unë ta bëj shërbimin rreth varrimit? E po, po, qatë po dodhe. Bahtirin e ka njoft krejt Kirovën, dhe vraftë zoti, mos u majt men dita kur u hi ai në dhe. Na jaronat e tij, po kem qef me shti në dhe me saltanet. Krejt xhemati ka mu vish me të reja. Krejt xhemati ka e marrë avdes. E kur të shtim Bahtirin në dhe, kena mu kthy, kena me hongër një drekë, dek të në gu. E, edhe ty kena me ta një rotën. A, deri kanata, veç e gojën e fort. Ki me unë krye vendit e me ja kris ka valli. Le të shitet çka të shitet. Veç krisja vetë balle, se këtë e ka njofta Bahtirin. Heq mos u tut që të pranë. Çka të dush me thonë, çka të menojsh me thonë. Lirisht, shtoja edhe do se nuk e të pranë. Fara gut në shkoftë këtë që shpo të thapi. Para do ditëve ishin hidhur si hajlaze kopila në vorret katolikëve. E kishin nisë mi thy kryqat e gurte, e të ka Bahtiri atë fluksin e vetë të bon hygjëm. O pasha zotin, sa qere më shenë sytë, tre pej tyre i të në boll një të me lese. Aty jëm kohë, dhe me sytë mjeku po. Ky gjest i tij është për çdo lavdatë, edhe pse për vetë mënyrën e realizimit mund të diskutohet. Po i ndjeri, a kishte farë preokupimi fetar? Hajt edhe njerë veç ma ka do. Ja kështu, dua të pyes, i ndjeri, Ose rahmetlia, a ishte njeri i mirë dhe... Dal, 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 mos fol, dal! Mos fol mo se më qorrove, prit pak. A ishte njeri i mirë Bahtiri? Qysh me thonë dosti jem? E, gjithmonë ke mujtë me bo be n'kry tina. Ka mujtë me re secilin hajt Kosovës, me re që kur mo nona lo mos me bo për to. Para tri vjete, kur ke këto zgjedhje të lira, a din, ishin mledh do tyre shakaxhive. E, ishin një një kafe tyre, kishin pas thonë, do në me të përnda miletin e mos milion me grasit për demokraci. Bile kishin pas thonë, le të vjen Brahimi me fol me neve. E të ka Bahtiri stupcin, bon hygjë me do vlen kafe. Po, na kushim të tjera. Si të hi brenda, të ka nis me knue, o në mund buqet Kosova, Ibrahim o nuk bonona, o pasha zotin, për 5 dakika i ka shti, edhe ata shafkaxhit me knue, Ibrahim o nuk bonona. E, që? Oli, oli, e qentiq, e kur, kur s'ka mujtë birin shuplak mi adhes. O nuk ka pas ma bir qeni se Bahtiri. Nuk ka pas bir none që mund me këqy ma larg se Bahtiri. Me nga ma shpejt se Bahtiri. Me, me pi raki ma shumë se Bahtiri. Kur ishim kohë me pi çaj. Një dy grymë çaj u përlojke veç të për Bahtirin. Nonën e vet e ka dashtë shumë. Kurrë s'i ka tarashko. Ja blejti një shpi me bashqe. E pare jepke sa do. E kur i ra veremi, kur i ra veremi, i jepke ujë, gjithë natën të kujtrike, e jepke ujë me gjygym. Fara më hupë më s'kofë këtu. Dreqi nonën ma... Që u të në falë se gati, pështoj. Pra morë vesh. Prej sotit ti argati je. Ke prit si burrë, ke prit mirë, e mu kush të pret mirë nuk ja harroj kurrë për s'gjalli. Prej sotit, boni e foli dikush një fjalë për ty, kom ja thy brytë. Veç me fol për ty, veç me të kqyrë shtrembë, kom me rreh, kom me rreh, që vallahi krejt ujë për poqilla ka me pi, he. A bën mund? Qysh je? Mirë. E di që je e mirë, e lubi unë. E kom marrë një kongë të vara. Po, Po ty. Për çka? Pi zemre kom ty ta kom pru. Merre marrë një kungullore. Merre. Një kungullore me dy pesë si nona jeme. A bën diçka me thonë? Ani dhe fol, as për shë që jemi vetëm, a? Po të masi jem vetë, po kom qef me thonë. Se di bre që më ka gjetë. Se di bre. Se di bre që më ka gjetë. Ditë e natë kurgjë s'po bëj, veç në ty po menoj. Oh, po për qato bre, po më dokesh si me kon i fjetun. Qyre. A, a, do, jo, s'po duhe. A do me të kallzu diçka? Fol, fol, fol. Po du me të kallzu diçka që po flasin krejt katuni. Mo bre? Valla, krejt katuni po thonë, ai djali yt i vëtëri. Diçka bre, si shumë po i përgan atij rroktarit tanë. Mo bre? Po, shumë, po, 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 de. Mo bre, kështu? Po, po, de. Turk, jo, po. Marë edhe mu po më duket qashtu? Ja, qyre? Unë këtë punë pa e qitë dize nuk e lo kurrë. Sa është ma heret? Haj, grue! Haj, ko! Lepe! Qyre, grue? Krejt katundi po flasin e po thonë edhe se ai djali jonë i vogli. Pak si shumë po i përgan rroktarit. O njeri, mos i ngo ti çka flasin hallku. Po de? Se ata fëmijët shkojnë i gojnë dajve që i kanë 7 sahat udhë larg e s'pi gojke rroktarit që e kemi që, që këtu në shtëpi. Li e bo dhe ti. Po. Krisi tupani e i thirri burrat në luftë. Si të tonë shkoi edhe burri jem. Hupi. Menduam se u vra. Po mas do kohe, na çoi haber. Unë gjallë me u kthy jo! Dihet kush më pruni këtu! N'dashi me marrë hakun, vrajeni tupanxhin! Qa dëra, qa dëra. Për mjetë për zemë. Romatizim ka kobre. Romatizim prishi. Prishi. Pa tungëm të ka, tunga të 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 pasi gjonat. Gjithmonë i kom dosh pasi gjonat. Si, kom hongër pa pasi gjona kur jo puni vogël, veç me do kryfe gjysha bele më la më elkot pasi gjonat. Sa dëlloj, holle i gotë, që që ajo, mas baklove, han shalot. A më lah më djali i ri, mas baklove ha turshi. Kërku një kudretit, kërku gjepën më la. A moj me të vedi çka sa dua? Po më la hadisa në vend vetëm, të shmullëm vete. E që sa dua? Çka thu sa dua? Sa shorte i ka Turqia? Sa shorte i ka Turqia? Turqia. Ta, ta më laj. Wallahi më ke kujtue. Pa të gjuetin, pa të gjuetin që nuk ke kujtue. Turqia më laj si të ka hi leti. Turqia më laj i kohë, 35 orte. Si të liu në... 35? 35. Po që më, unë më sa dulla kom kujtu që i ka 33? Jo, 35, 35 i ko më lëllë. Wallahi 33, e të atë ato dy shorte që nuk pitisha unë. Ato dy atë, a më lati shpëtiti janë kështu. Kur thue po, me met po, e kur thue jo, me met jo më lë. Qërku ti kodreti. Qe, a më la, lalu, lalu, se po du me të vjetë diçka. O, fal. E, a ti me më la me më kalque, që honë fëmija, të fëmija hajlotat, që honë hajlotat fëmija kur janë të vogël, e që honë fëmija kur të rriten. Wallahi me sa dulla nuk e di. E, e di, e di. Fëmija kur të janë të vogël, thonë patligjona. Që patligjona, si Veta, kompira, Sa të jepsh? Patligjona, si Jo, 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 s'me dhe të bëllë vëlla. Që fëmija, ngo mire bëlla që po thëmë. Fëmija kur janë të vogël, sa janë të vogël, të honë kasotën e gojës. E kur të rriten fëmija, të honë musknit. Ta i mjeri unë. S'po flaj me sa dulla. Lebre s'po flaj. O, jam smut me sa dulla. Gjithë natën po shoh undra. Ti, sa dulla, a po shendoj se në undër? Undër? E. Pa pak me po shoh, zgjondër që me po edhe undër, a? Ai, a qok. Hajde po shkojmë, e pim kaj qaj. E pim bëlla kaj qaj. Sa dulla, më sa dulla. Merhaba. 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 A deq Hasani, a? Jo, jo, Hasani është ai që ju priti. A Velia ko ka deka? A, runa zot, Velia është ai te drut atje. A Sadri Zeza ko ka deka? Ty bes t'i kfa Sadria jo mon? Po, po kush o dek? Alla ile. Ramadani u dek. A deq Ramadani, a? Deq. Zoti o lash nash. Kofshish nash, faleminderit. A vdiq Ramadania? Deq, valla. A deq Ramadania? Deq, deq. Zoti o lash nash. Kofshish nash. Hajde një burra. Hajde. Prini burra. Hajde. Po kështu. Merhaba. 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 A deq Ramadani, a? Po, valla deq. Zoti u lash nash. Amin, ja Rabbi. A vdiq Ramadani, a? Po, valla deq. Zoti në xhenet. Amin, ja Rabbi. A deq Ramadani, a? Po, valla deq. Zoti u lash nash. Kofshish nash. Po ka dek Ramadani, a? Po, valla deq. Zoti u lash nash. Kofshish nash. A vdiq Ramadani, a? Po, valla deq. Zoti në xhenet. Amin, ja Rabbi, faleminderit. A deq Ramadani, a? Po, valla deq. Zoti u lash nash. Kofshish nash, faleminderit. Ko ka dek Ramadani, a? Po, valla u dek. A ko ka dek Ramadani, a? Po, valla u dek. O dek Ramadani, a? Po, po, vlla, u dek. U dek, vllazën, u dek, po ju bëj bem ples katunit, dje u dek edhe dje kërashti dhe. Zoti u lash nash. Amin, ja Rabbi. U përpjekshin xhenet ish. Amin, ja Rabbi. A ko ka dek Ramadani, a? Rahmet i pas shpirti. Amin, ja Rabbi. U përpjekshin xhenet inshallah. Amin, ja Rabbi, amin. Izën se u bo vonë. Po rrim. Pa, ishin të do miq të mi që atje në katun tjetër me pa e. Ish dek të na shila që dhe një kojshi tjetër e shku me pa edhe aty, e. E mandej qerdhëm edhe te ju këtu, e. Zoti u pa. E u bo vonë po qohem. Ja, a dini çka? Rrini për izet Zotit, a bën me ju lut me nejtën. Ha. A dini pse? E kem një kojshi, është shumë smut. E mos po des mrena një 10 dakikave, e rrini edhe shkoni te ai me pa e. Kush është? Ilazi jam, Ilaz Rmoku. A është hoxha aty? Qe, qe, po këqyri? Hajt, hajt lutna këshë. O njeri, o ti njeri, po thirr një farë Iljazi. Iljazi Mrroku. Të roku? Po kur të roku? Oj lanete, ti përjoshta! Hini mrena! Hajde, hin mrena. Hoxha aty është, a? Po, po, aty është. Faleminderit. A tha me ardhë, hoxha? Po, po, tha me hi mrena. Faleminderit. Ti ba ti kuna. Selamun alejkum, hoxhë Fehmi. Alejkum selam! O, ti koke? Ha. Koke ardhë te una? Po, jom ardhë me shkru për Dudën. A prapë po do mi shkru Dudës, a? Dudës, ja, ja, jom ardhë për një punë tjetër. A, e kur ke ardhë? Kom ardhë, a? E, nesër bëhen dy ditë. Pej kahit ke ardhë? Ha? Kom ardhë gjirit pej shpisë teme këtu te ti dhejt. Ja, bre, po të ves, ku e ke shpinë? Unë e shpinë tema, midis oborri. Këllop, derën e kom pej sokaki. Si mi të gjaki? E, shmire, sa i trash që koke. Kush i trash, una? Po. Jo, më në qëfarë, boli jam me pas boli të mos i trashi, me po me pre për gjithë disi unë dalin. Mirë edhe pak të pron, a që aj boli. Mirë, mirë, po për shka ke ardhë? Kom ardhë? Po? Kom ardhë me shkru për atë mrëlojkën tem, për atë azgjukën tem, e me azgjukën. Mirë, mirë, largo, largo në lasë pak të thotë. Ik, ik, që ata shënë, me njerë. Ani, pa, je femi, zotë, që po të Bismillahirrahmanirrahim. Aj mrëlojk, aj mrëlojk, aj algjuk, ku je? Algjuk, ku je? Ik, ik të dreshit pi algjukës, ik një, ik të dreshit pi algjush, ik, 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 ik. Oj mrëlojk, oj algjuk, oh, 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 ik, ik, ik. Ik, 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 ik në let, ik. Mm, ha, ik, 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 ha, ha. Që, mere këtë hajmali, është edhe në ujë, e jepi tri herë ujë prej kësaj hajmalije. Dhe, mandej, lidhja për brina. Kujna me ja lidh për brina? Po, lopës. Lopës? Po gruja nuk ka lopë, o që femi. A gruja? Po pra. Po unë ko mendu që për, për lopë do me shkru hajmali. Algjuk e mrolojt, vetëm lopës i ngjitet emni. Hiç çfarë në letë, hik, hik. Ik mëre ti, a di... Hajde mëre. Me kaq na i dhamë fund, nuk folëm për sheher, nuk folëm për katun, nuk folëm me dorza, nuk folëm me temsile, nuk folëm besa edhe drejt, veç kujt mum i bom hile. E fjala popullore shkon vesh në vesh, e kësaj here ju jeni bekteshe e merrni vesh. Eh, s'ka njeri pa behone. Na të pesit e kemi veç një behone. Rajmë shumë.